Ky emision mbështetet nga Dietra garues janë përgatitur gjatë që sot të jenë pjesë kësaj gare. MX Race po fillon dhe adrenalina tek motoristët është në maksimum. Tereni dhe gjithçka tjetër është gati. Organizatorët janë të gëzuar që gjithçka po shkon mbarë dhe moti është i mirë, duke pas parasysh rreshjet që ishin në ditët e kaluara. Gara është shkuar në mënyrë më perfekte të mundshme. Si Zoti ka ditë që është ka ditë me mua këtë kohë perfekte, pista është gjithçka rregulluar në mënyrën më të mirë të mundshme dhe gjithçka po shkon sipas planit. Si për të gara, si të organizimi dhe edhe garuesit janë ashtu siç janë përgatitur dhe është një mot super super ideal për ditën e sotit. Garuesve nuk po ju pengon tereni i vështirë, se cili e ka qëllim të dali pari. Garat e MX janë të ndara në disa kategori. Jo në kry kategoria 50 kubik, kategoria 65 kubik, kategoria 85 kubik, janë kry kategoria MX 1, 252 tak, 454 tak, është kry edhe kategoria MX 1, sapo është kry, MX 2 më falë, o shkrylla jo dhe vardoj me kategorin MX3 o hobi dhe vardoj me rundin tjetën. Interesimi për të marrë pjesë në këto gara është rritur shumë viteve të fundit. Këtë vit ka një interesim të jashtë zakonshëm, kategoria MX1 nuk mbohet men që ka post numër kashtë madhë garuzve, ka interesim mjaftë madhë për i trive, cilët veç poshtohen dita ditës, vetëm klubit PS ju kanë shtu dhe 4 garuz, dhe më të njemi gjithësej me 5, por së shpejt e pritit më rrit alo numëri tyre, cil janë 3, jemi tu e formatizu klubin një farforme, më njemi me junior dhe me disa djemë 3 në kategorit hobi, po së shpejt e të kalujem në kategorit tjera. Fitues doli Arbenit Beqiraj nga klubi Motocross Teranda. Sot për ndryshe për gorave tjera, kom pos një mozër full cross, Yamaha 405 kubik, e cili përshtotë për këtë pistë, dhe po ndihem më shumë pranoj që thura vendin e por, si gjithë dokor tjetër dhe kësi uvi pak pot të fat, dhe ky është suksesin. Natyresht ai nuk do të ndalet këto, gara tjera në të cilat pritet të marrë pjesë janë të shumta. Po, këtë vetë janë gjithë në Kosovë dhe të gara, por do të marrë pjesë dhe jashtë vendit, në fot vitit është Kupa e Shqipërisë, Kupa Kombëtore Kosovë-Shqipëri, ndërsa me më më qëshurë, besoj që do t'jem në Maqedoni, në një gorë e ndurë, por shpresoj edhe në gorë atjera evropiane nëse kena mundësi. Por çfarë veçoj si pas ti këtë gorë nga të tjerat? Gora, falë zotë të shkoj mirë me sukses, organizimi ishte mjaft perfekt, i falenderoj Motocross Team Pejën për një organizim shumë mirë të gorës. Për ndryshe pe gorave ndurë, pista e mirë kësë është pak ma rëzekshme, por falë zotë të kaluam shumë mirë. Dua ta falenderoj klubin tim Teranda Motocross për mbështetjen maksimale. Organizatorët tashmë po planifikojnë garat e ardhshme. Pritet të ketë gara përsëri. Në Pej nuk mendoj që do të ketë këtë vit më gara, mendoj të bëjmë një motomiting në Bjeshtë të Rrogovës, po do të ketë gara ardhshme do të jetë në Suarek me datën 29 nëse zgaboj. Dhe atje do të jemi prezent gjithsesi me garuesit tanë dhe me gjithë shokët dhe dashamirët e e-sportit, cilët ishin sot në numër shumë të madh, më na prezentu këtu bashkë me neve.